Kosova llogaritet vend atraktiv për investime, por investimet e jashtme mungojnë. Viteve të fundit, Kosova ka shënuar rënje në investimet e jashtme, kjo si pasoj edhe e pandemisë. Një prej parakushteve kryesore, një prej arsyeve pse Kosova në vitet e fundit ka ngjecë në investime, është stabiliteti politik. Pra, derisa në Kosovë ndrohen qeverit kaq shpesh, atëherë nuk mund të presim investime serioze, sepse përveç stabilitetit politik, kërkohet të ketë sundim ligji, kërkohet të ketë zbatim kontratë. Kemi ndryshime kaq shpesh atë qeverisë dhe kemi një birokraci kaq të madhe, o shumë vështirë që të bindet dikush që të vijë të investojë. Është vështirë të bindet në ta që janë këtu që të vazhdojnë, që ndrojnë edhe të rrisin investimet e le mund të cilëm investitorët. Mund të them që prej vitit 2010-2012, Kosova nuk është që ka përfituar në një investim të madhë. Përjashtimisht, rastit të kompanisë Sovi Kosova, që u ju dha status si investitor strategjik, të thotë para 2 viteve, para fërsisht. Dhe prej ati momenti, le të them, nuk është kemi pasur, por lirën më të madhe kemi pasur në periudën 2008-2012 të investimeve të huja. Tash nëse e shojmë edhe vlerën se ku investohen ose ku sjellet kapitali, për shembull, kryesisht kemi sektorin e patundshmërisë, që prinë me numrin e investimeve. Kosovës nuk është që i konvenon shumë, le të themi, investimet e tjela, sepse është një kapital, po thuaj se i vdekur, do të që uja kështu pushtimisht. Po fillimisht një investitorit huaj, do thot prej vullëntimeve të ndryshme, një investitorit të huaj thjesht i intereson a ka stabilitet politik në një vend, sa funksionon sundimi i ligjit, në qëfar niveli është besueshmëria e gjyqësorit, a ka qeverisje të mirë, do thot a ka kuptimin qeverisje të mirë, a ka nivel të lartë të korrupsionit, sepse është shumë e rëndësishme për një investitor të huaj, nëse i qaset një institucioni publik ose një zyrtare publik, do thot të dihet qartë se çfarë kërkohet prej dokumentacionit, sa zgjat pastaj lëshimi një licence ose leje të caktuar, që kryesisht në të kaluarën ka pas probleme të theksuara sa i përket lëshimit të lejeve të ndërtimit. Kosova është një vend që bëhet çdo ditë më atraktiv, në veçanti për investitor gjerman. Kjo është një mundësi e ardhshme që po na sill tani pandemia, për shkak se gjatë mbylljes së parë, mbylljes totale që ishte në vitin e kaluar, ka pas shkëputje në zinxhir të furnizimit, në veçanti te kompanitë gjermane dhe evropiane. Edhe tash ato kanë filluar që të fokusohen në vendet e Ballkanit Perëndimor, për që janë sa më afër Evropës, qoftë për zhvendos prodhimtarinë që kanë fabrikat që kanë në Kinë, që ti zhvendosin në një anë prej vendeve të Ballkanit Perëndimor, qoftë edhe për të gjetë furnitor të ri. E do të thotë kjo është mundësia që kemi tani, Kosova ka mjaft për të ofruar. Ne deri tash është dashur vetëm që të luftojmë me imazhin jo aq të mirë që e kemi. Mirë po, si shtet, kemi mjaft për të ofruar jo vetëm për kompani gjermane, po edhe për kompani tjera të mira. Hasani dhe Dërbisholli se fundi kanë hartuar një manual për investitorët si udhërrëfyes për potencialet që ofron Kosova ndaj investimeve në Kosovë. Ne për me dalë ndihim investitorëve potencial me sytrime Dërvisholin edhe në bashkëpunim me Fondacionin Gjerman Konrad Adenauer, e kemi publiku këtë, është manuali për investitor të huaj. Kjo është gjendja faktike se si është tash, para se ti përgjigjen pyetjes. Do të thotë tuaj të përmbledh nga gjitha informacionet që mundet me cilat i duhen një investitori për me marrë një vendim të informuar nëse do të investojnë në Kosovë apo jo. Duke u nis nga informatat e përgjithshme që janë për Kosovën, pasaj politikat fiskale, ose ma saksisht të them prej kur e regjistron biznesin në agjencinë e regjistrimit bizneseve. Po, pra, prej ati hapi e dëri në marjen e licencës për kace, për shumë të qohë për energji, qohë për fushat dhe tjera, që energjia ka qenë dhe themi ndër fushat më të kërkuara viteve të fundit, qohë energjia, po qohë të dhe energjia solare. Pra, në manual është prej hapi të parë kur vjen investitori në Kosovë, deri në hapin e fundit kur e konkretizon investimin e ti. Në Kosovë, një biznes jashtëm mund të llogarisë se do të gjej taksa të ulta krahësuar me shtetet fqinje, sistem tatimor të thjesht, popullate re 70% në moshën 35 vjeqare, një fuqi të re punëtore, resurse të lakmueshme natyrore si në linjit, zink, plumb,
nikel dhe toka pjellore bujqësore, qasje të lirë në tregun e bashkimit evropian dhe tregjeve fqinje. Të sundimi ligjit, besoj që kemi bërë përparim, po ka ende për të bërë punë, sepse këtë mësëmire të regon numri investitorve të huaj që janë Kosovë. Pra, këtu duhet edhe më tepër të punoj Kosovën në forcimin e gjyqësorët dhe që është më rëndësishmja në krijimin sa më të shpejt të gjykatës komerciale, një gjykatë e cila do t'i trajtoj dhe do t'i zgjidh ankesat e gjithë investitorëve të huaj. Po e zam, nëse unë do t'investoja në Gjermani ose në një shtetë zhvillum, ka veç kompani edhe zgjidhje për gati se cilin problem. E në Kosovë, ka aqë shumë sektor ku mundemi akoma me pas inovacione, edhe me kriju kompani që nuk ekzistojnë në Kosovë edhe që munden me mbush qoftë për shlëqën e tregut këto, qoftë për me eksportu në vendet evropiane. Hasani thotë se investitorë gjerman kanë shtuar interesimet për Kosovën. Bizneset gjermane që i kontaktojnë Odën edhe këtu prap duhet që t'jem optimiste, se po këmë dëshirë këtë optimizëm me nda edhe me së cilin qytetar që po e ndjekë emision në juj. Gjatë vitit 2020, po edhe këta tre mujt e partë këti viti, kemi pas kërkesa më të mëdha nga kompani gjermane që janë interesu për Kosovën edhe janë interesu për fushat nërëshme. Do t'atë kemi kompani që interesohen për bujqësin, kemi kompani që janë të interesume në këtë sektorin e shërbimeve, call center, për ta zhvendos të thotë kujdesin ndaj konsumatorve në Kosovë. Kemi kompani që janë të interesume dinë si janë kushtet për prodhim edhe për eksport, se e konsiderojnë Kosovën si vend ku mund të prodhojnë edhe pastaj të eksportojnë për vendet e BE-s. Do të thotë, prej kërkesave që i kemi pranu gjatë muajve të fundit, nuk mundem me thonë që është një sektor që po dallohet ma shumë, se po vinë prej sektorve të ndryshëm, qoftë për të informu që eventualisht tash vendosin një pjesë të prodhimit këto, qoftë për të interesu nëse Kosova mundet me furnizu kompani gjermane, po e zëm me këtu mas shumë të kërkohet sektori përpunimit metalit, sektori përpunimit plastikës, të thotë këtu e në ato trendet që po i vrejmë ne si odë. Kosova logaritë se ka një mjedis stabil makroekonomik, sistem të qëndrueshëm financiar e që janë bërë reforma në politikën fiskalin në aplikimin e normave më të ulta thimore në rajon. Por kjo nuk ka mjeftuar që në Kosovë të tërheqen brendet dhe një ora ndërkombëtare. E tash, ne jemi këtu pak ma modest, saj për ketë brendeve të mdhaja gjermane. Kosova si Kosovë, edhe pse kemi fuqi të re punëtore, nuk është që i kanë kvalifikimet e duhura që i kërkojnë po e zanë një prodhus shumë i malë gjerman. Të të thotë, nëse targeton që ta kemi këto një Bosch ose një Volkswagen, pytja që duhet t'ja parashtrojmë vetës është, a kemi mjaft njerëz të kvalifikuar për të punuar për këto fabrika. Kështu që ne si Odë, bashkë me partnerë që i kemi në Gjermani dhe kontakte që po i ndërtojmë, i kemi si synim që në Kosovë të tërheqim ndërmarje të vogla dhe të mesme gjermane. Të thotë, ndërmarje cilat munden një pjesë të prodhimit që është më intenziv ta zhvendosin këto, ose ndërmarje cilat kanë shumë punë në Gjermani edhe nuk munden me i kry vetë edhe duhet atë pjesë të punës që ta delegojnë një shtetë tjetër, më bërë outsourcing, ose edhe që të interesohen të blejnë produkte kosovare. Edhe këto, do të thëtë ambasadorët më të mirë që i kemi në vetë ndërmarje tona produse. Qeveria Kosovës në skjesës, për mes institucionëve tjera, me që duhet ju ofroj projekti konkret, duhet ju ofroj të bind investitorët që janë të mirë së ardhën, dhe të ju hapë dyrët për investimin këtë vend, arritë me i bindë që kanë dyshu diqë. Pra na duhet i trajtojmë i mirë dhe këta investitorë që i kemi tani këtu në Kosovë, që hapi mundësin e rritjes dhe zgjerimit, dhe të pashtu të punojmë e njërë aktive për të heqim investitorëve të rritjë. Pas formimit të qeverisë së re, ekonomistët bëjnë thirrje që të ofrohet një qasje proaktive ndaj kompanive që duan të investojnë në Kosovë. Tu Kosova duhet të krijoj një brand, kisha me thonë shumë specifikisht, të krijoj një brand, edhe me atë brand, pastaj depërtoj të investitorët e huaj, pastaj aty me fut komplet potencialin shtetror të administratës që një farforme të promovohet qartë. Qeveria do duhet fokusoj të sektorët e shërbimeve,
Për shembull, është sektori i teknologjisë informative. Tre vitet e fundit është zhvilluar në hofshëm sektorët e shërbimeve profesionale. Prandaj duhet punojmë edhe në ndryshimin pak a shumë edhe të mentalitetit të njerëzve, mos qenë investitor sikur dikush të cilët po grabisin apo po marrin diçka që është e shtetit. Qenë investitor si partner, të cilët po kontribuojnë në punësim, kontribuojnë në zhvillimin ekonomik, do të thotë dhe në mirëqenien e këtij vendi. Por çfarë potenciali ofron Kosova për investime? Ka në prodhim, për shembull viteve të fundit jemi qëndrojmë mjaft mirë në sektorin e pijeve, pijeve jo alkoolike kryesisht. Pastaj edhe sektori i produkteve bimore është duke ardhur në shprehje mjaft mirë në Kosovë. E tash, me këto çfarë kemi deri tani, po duket se nuk është mjaftueshme për me tërheq investitorët e huaj. Do thotë këto që po i ofrojmë ne edhe përparësi që po i shohim te shteti jon. Nëse shohim përradh, vendet tona fqinje kanë bërë dukshëm më shumë për shkak se kanë pas fushata për me tërheq investitor të huaj, kanë pas strategji se si ta bëjnë këtë, do thotë cilë sektor ti promovojmë më shumë edhe çfarë lloj incentivash ti ofrojnë investitorëve të huaj. Për shembull, ne nuk guxojmë me uhonu. Kemi rastin e projekt Kosova Re. Sepse Kosova Re ishte përfunduar në vitin 2007-2008, atë kur është fillu, se Kosova s'kishte me pas probleme me energji elektrike. Për shkak që ne jemi vënu, si që thash më herë, gjithëherë, kur ne kemi interes në priju, në të bani projekt madhë, një kush ka interes që mësë mu realizu këtë projekt, pra ndaj këtë kërkohë që shtetit jetë suqeve dhe mos lejoj që grupët caktumë e të interesit, ti pengojnë interesat strategjike të kimendit, dhe tash vazhdojmë dhe të jemi vitin 2021 dhe ende Kosova nuk është shumë stabile me energji elektrike. Dhe sa nuk keni energji stabile elektrike, kjo ndikon me automatizëm edhe në një mundësisë në investimin në sektorin minier, në sektor të tjerë cilët kërkojnë konsum, kërkojnë dhe të ose shpenzimet më të mëdha kanë në energji elektrike. Kosovës i duhet një strategji e qartë për sektor të cilët duam që t'i promovojmë e t'i zhvillojmë. Kosovës i duhet një strategji e qartë se si tërheqim investitorët huaj, edhe këtu pra të vendosim se a duam që ne të ofrojmë incentiva shtesë, si kur shtetet fqinje, edhe ajo që farë na duhet është që ta kemi një diplomaci ekonomike matë fortë. Të thotë këtu ti angazhojmë edhe ambasada tona, edhe konsulata që i kemi për facit diplomatike, pra të ketë atashe ekonomikë në për këtu, edhe të punojmë shumë më ngusht me diasporën. Unë prapë po e thamë e kemi ajo është si një thesar që kemi, në veçantë në Gjermani, janë edhe ndërmat shumë sukses shumë atje, edhe si cili bashkëadetari jonë mundet shumë letë me kry këtë rolin e një ambasadori ekonomik për Kosovën, mirë po fillimisht duhet që këto të ofrojmë kushte më të mira në kuptimin të sigurohet një siguri ligjore, të kemi një qasje institucionale ndaj investitorve, e dini edhe ju, edhe gjithë shikusi që në të kalumen investitorët jënë pritë në për hollet hoteleve, në për pompat benzinës, du me thanë nuk e kemi pas një imazh, ose vazhdojmë ta kemi akuma një imazh të tilë që nuk është shumë inkurajus, nuk do me thanë që imazhi përket me realitetin, do të thotë edhe në Kosovë ka institucione kompetente që i këshilojnë investitorët, njani prej tyne jemi edhe ne. Si pas ligjit për investimet të huaja, kompanitë e jashtme janë të lejuara të angazhohen në çfarëdo aktiviteti biznesor. Investitorët mund të themelojnë dek të veta në të njëjtën formë si bizneset vendore.